Nisim me energji shumë të mirë, me furi, po e po, me dashuri, po e po, me pozitivitet, po e po, me adrenalin, po e po. Yes, me 7-5, po e po, me horoskop, me meriginin, po e po, e në dark, me fermën, VIP Prime në sot. E, Meri, mirë më gjesë, mirë më gjesë. Nisja e muajt, nisja e javës. Ditë pushimi, gjithë energji, nuk keni zili fare këtë tërë të janë pushim? Fare, zero, nuk kam pasur, unë nuk kam pasur kur zili që janë pushim të tërë. Sa peshore që ja? Janë peshore, janë peshore. Nuk e di fare gjithë zili që janë pushim. E kam tiranë në bosh, vi në punë rehat, edhe pse jetoj këtu mbrapa. Të më thënë, shoj manën e mirë të shdoj gjëje. Lumë si ti. Shtojt audienza të rinë. Nuk nga kanë mësuar të gjelozojmë, me thënë të drejtë. Se kushtë të mësojmë për të gjelozojmë? Nuk e di, mba se jeta vetë, por mua dhe almën jo, ne nuk gjelozojmë. Nuk nga mësuar jeta, shumë e mirë ka qenë jeta me mua, po tjesë doja pushim sot. Shkoj Meri, na pëlqeu kjo Meri. Jemi me 7-5, e pa mundu. Na pëlqeu kjo Meri. Jam të gjithë për shpia, të gjithë larguar. Meri të gjithë janë gjeloz në fakt. Me gjitha të është fillim muaj dhe jam shumë e lumtur që jam këshu me mes jush dhe të urojmë gëzuar Pashkët njerë katolikve. Gëzuar të gjithë. Gëzuar. Dhe shqiptarisë dhe gëzuar të gjithëve, në fakt, pavarësisht besimit fetar, mbare mirë, urimet asnjëherë nuk janë të tepërta, pavarësisht se ku besojmë dhe çfarë festojmë. Një muaj në fakt që e nisim me ditë pushimi dhe e vazhdojmë me quhet muaj eklipsesh në fakt, se do gjej formën që ta formuloj tamam, se është pushim truri sot. Është një muaj eklipsesh, kemi në datën në 8 në të gdhirë të datës 9, në orët e para datës 9 kemi eklipsin e diellit. Tek dashi kemi Mërkurin në të kundërt nesër. Kemi kalimin e Venusit tek dashi në datën 5 në të gdhirë të datës 6, që është një hyrje fantastike në fakt për përmirësuesi si do të ndihemi në raport me veten, po dhe në raport me Erosin. Kemi gjithashtu edhe boshtin shumë të rëndësishëm të Marsit mbi Saturnin, që do të thotë për çështje që përkasin shtëpisë, për çështje që përkasin familjes, për çështje që përkasin punës, për çështje që përkasin shëndetit, për çështje që përkasin pronësive apo trashëgimive, janë tematikat në të cilat zakonisht dalin prioritet gjatë muajit prill, por duke qenë që Marsi tek peshqit së bën hyrje me Saturnin që në datën 10, kjo e bën akoma dhe më të fortë, i bën më të fortë dhe më prezente për muajin sot apo ndalemi tek java. Muaj është data 1, nuk ka ditë më të mirë se sa për të nisur muaj me parashikimin me tendencën e vetë, jo parashikim tamam, tendencën që ka si muaj prill dhe nevojë dhe të mos do shmëri. Gjithse, kemi 6 hyrje dhe 6 momente. Kemi nesër Mërkurin, kemi në datën 5 Venusin, kemi në datën 8 në të gdhirë të datës 9 eklipsin e diellit, kemi në datën 20 një hyrje të jashtëzakonshme të planetit të fatit me Uranin që rezulton magjik në fakt për një pjesë të mirë të njerëzve, por sidomos ata që kanë vendosje të forta tek dashi. Kemi kalimin e diellit në datën 20 tek demat dhe në datën 25 kemi kthimin në të drejtë 24 për 25, kemi kthimin në të drejtë të Mërkurit. Pra janë disa momente për të cilën do të flasim gjatë vazhdimësisë së muajit, të cilat janë domethënëse në fakt dhe që ndryshojnë agjendën. Ajo që duhet pasur parasysh është që ky Mërkur tek dashi sjell lehtësisht të keq interpretim të mesazheve, të komunikimit, të emailëve, të telefonatave. Pra, do të duhet jemi të kujdesshëm me këtë në radhë të parë. E dyta, nëse kemi gjëra për të firmosur, nëse kemi çështje të rëndësishme dhe ujdi të rëndësishme, do të duhet të mendohemi dy herë dhe të konsultohemi përpara se sa të veprojmë, për arsye të Mërkurit në të kundër që zakonisht ose nxjerr gabime gjatë rrugës dhe mund të prishen, mund të qëndrojnë për shumë shkurt, ose realisht kozgjatja e asaj që nisi mund të jetë shumë e vogël nga çfarë kemi pritshmërit tona, kështu që dojnë që kujdes kjo pjesa e ujdive dhe firmosjeve dhe shkresave në përgjithësi, të cilat duhen pasur kujdes të ato gërmat e vogla që nuk duken. Me eklipsin e diellit nxjerrin në sipërfaqen datën 9 të mëngjes, në fakt është në datën 9 të para të mëngjesit, pra i bie dikur e orës 1:30-2 të mëngjesit, që tek ne nuk është se shifet me sy të lirë, por në polin e jugut do shifet më kollaj me sy të lirë ky eklips, sepse është pothuajse eklips i plot, kështu që do të kemi do të dalim në sipërfaqe rreth datës 9-10 dhe 11, sepse në datën 10 kemi dhe Marsin mbi Saturnin, çështje të rëndësishme, të cilat ne nuk i dim, pra dalin në sipërfaqe, çfarë është, çfarë kërkon zgjidhje, kështu që të mos shqetësohemi se kemi të gjithë mundësinë për të korrigjuar se ky Mërkur përveç se keq kuptimeve, anullimeve apo këto gjërat e vogla që sjell në vetvete, do të nxjerrë dhe
tendencën për të rregulluar, korrigjuar, çfarë duhet korrigjuar në çështje të rëndësishme që përkasin shtëpis, familjes, pronësis, shkresave, legve, kredive dhe gjërat të kësaj natyre. Pjesa tjetër me Venusin tek Dashi është e sigurt që pjesa më e madhe do të jetë në atë frymën e dëshirës për të nisur verën me të djathën emocionalisht. Është një Venus pasionant, është një Venus si Amazon e përktheju zakonisht, që duket si kur i përket shpirtrave të lirë, ose dashurive që nuk kanë nevoj për kornizime. Kështu që për ata që janë shpirtrat të lirë dhe që nuk i pëlqejnë kornizimet, nuk ka moment më të mirë dhe muaj më të mirë, se sa kur Venusi shkon në tek Dashi, atë që do të bëjë si vjet. Konkretisht, momenti më i rëndësishëm mos ta haroj, Urani dhe Jupiteri bashkë në datën 20 sjell të papritura të mëdha për njerëzit, për shqiptarin në fakt dhe është për Ballkanin, sepse në vende të tjera mund të shoqërohet edhe me lajme që kërcasin shumë në vesh. Është orientues, por është shumë e mirë. Pra dhe nëse marim lajme të tipit, duhet të lëvizim, duhet të ikim nga puna, ose duhet të bëjmë lëvizje që nuk na duken të mira në vesh, është e sigurt që janë tërmete të vogla në kuptimin metaforik të fjalës, por shumë, po shumë për mirë. Kështu që të mos shqetësohen me priashtim të Mërkurit. Mërkuri do bëjë punën e vet, siç ka bërë gjithmonë. Më tepër do përdoret si justifikim në vonesa, në anullime, në pishmanet të çdo njërit, por që gjithsesi më mirë ta tregojmë gishtin nga yjet. Konkretisht për shenjën e Dashit, kemi Venusin tek Dashi në datën 5 në të gdhirë të datës 6. Gjë e parë që do të rregulloj janë çështjet emocionale që kanë qenë goxha të ngurtë apo me shumë pikpyetje dhe apo me shumë situata që janë shoqëruar me ankth që nga eklipsi i Hënës të Marsit. Kemi gjithashtu çështje që përkasin pagesave. Nuk është të mungoj vrapi, nuk është të mungoj stresi, është i pranishëm pothuajse në çdo ditë pjesa që si do ja bëj, si do ja bëj, por momentet e papritura do të ndihmojnë të paktën në dy faza. Faza e parë që janë veprimet serioze që do të bëni dikur rreth datës 10 dhe faza më e rëndësishme është rreth datës 20. Me kalimin e diellit pastaj tek Dema duket sikur vendosen në një vit të drejtë, jeni të sigurt që pritshmëritë tuaja duhet të vinë duke u rritur. Pra sa më shumë i afrohemi fundit të prillit, pavarësisht se nuk do jetë më dielli tek ju, pra nuk do quhet më muaji juaj, do të jetë shumë ndihmues, shumë entuziast dhe shumë favorizues për çështjet praktike dhe sidomos për çështje pagesash. Bëni çështë të mundë të merreni me veten për të minimizuar ankthin dhe pasigurinë që të mos prishi atmosferën në ambientet apo me njerëzit ku do të gjendeni gjatë muajit prill. Kalojmë tek demat, të cilët bashkimi i Uranit dhe Jupiterit ndoshte demat, kështu që nuk ka sesi të mos përfshihen drejt për drejt, sidomos të lindurit në fundin e 10 ditëshit të dytë të qendrës së shenjës së demave, domethënë të lindurit nga data 8 deri në datën 12 të muajit maj, kanë momente për gjëra shumë të rëndësishme, praktike, ekonomike apo ndjesi që kanë të bëjnë me çështje që kanë nevojë për fatin që mund të jenë zakonisht te dema të shumë e rëndësishme këtë periudhë për të siguruar çështje ose të ekonomisë, ose të lëvizjeve bankare për të rregulluar, ose çështje pronësie. Të treja janë të padiskutueshme që do të dalin si prioritet dhe për zgjidhje shumë të rëndësishme apo iniciativa të pamenduara mirë, po të momentit që dalin për mirë. Pra mund të jetë një blerje shtëpie e momentit, një ofertë që u del përpara, mund të jetë një ofertë shumë e mirë nga sistemi bankar, mund të jetë një pagesë të cilën e kishë menduar më të madhe dhe u kthehet në minimumin e mundshëm. Pra ka gjëra të kësaj natyre të cilat e gëzojnë të lindurit në shenjën e demit në pjesën e 20 të muajit prill. Ndërsa Mërkuri në të kundër duket sikur ka vonesa për të mbyllur, ka një tërheqje zvarr në fakt të ditës. Do të duket pak dita më e gjatë dhe më e lodhshme dhe duket sikur mungesa e kohës për të kaluar me shoqërinë do të jetë arsyeja për të cilën do të grinden. Megjithatë, me Venusin tek Dashi me Mërkurin në të kundërt, do të duhet të jeni të kujdesshëm ose të delegoni kujdesin tek pjesa e jetës personale. Pra ose kohë më shumë ose vëmendje më shumë, por sa më pak analiza, se me Mërkurin në të kundërt gjithmonë analizat dalin në konkluzionet
më të gabuara dhe shumë larg realitetit apo vërtetësisë reale të asaj çfarë ndodh në raportet në çift apo në jetën personale të të lindurve në shenjën e demave. Kalojmë te binjakët, të cilët zhvillime me pjesën e punës dhe të ekonomisë. Ky është prioriteti, kjo është nevoja, ky është ndryshimi, kjo është edhe çështja me të cilën do të merren në pjesën më të madhe të muajit prill, nisur që nga data 5 deri në datën 19 në të gdhirit të datës 20. Do të ndihen sikur vlerësojnë pak më pak, do të ndihen sikur lehtësisht mund të kenë keq kuptime me miq edhe me shok, me të cilët mund të bashkëpunojnë apo mund të bashkëveprojnë me mërkurën e të kundërt, por çdo gjë do të ketë një zgjidhje të mirë dhe në fund duket sikur gjithë secili do marrë vërtet atë që mendon se meriton apo atë që meriton prej vërteti. Kujdesi do të duhet të tregohet eksaktësisht në çfarë ka të bëjë me komunikimin, me telefonatat, por gjithashtu edhe duke qenë që është në familje të tretë të hartës së tyre, duket sikur do të ketë probleme me këto humbjen e lekut ose me humbjen e portofolit apo me argjimet e lekut ose sikur se kanë mendje ku shkuan, ku nuk shkuan. Pra pa kujdes me lekun, është një këshill në fakt që zë vend tek ju dhe dini ta zbatoni shumë mirë. Kalojmë te gaforia, të cilët për sa i përket prioritetit të muajit është për të mbyllur çfarë detyrimesh kanë për të mbyllur. Një pjesë e mirë të çfarëdo lloj forme në fakt është lënë pas një periudhë e cila ka qenë prej një kohë shumë të gjatë, prej një viti eksaktësisht, me shumë pikpyetje, me shumë paqartësi për pjesën më të madhe të gaforës, por njëkohësisht edhe me pasiguri për sa i përket vazhdimësisë profesionale. Ka nisur vjet në prill dhe mbyllet eksaktësisht si vjet në prill, në datën 10 në të gdhirt, në datën 9 të gdhirt të datës 10 të muajit prill. Korrigjime të mundshme do të jenë në të pranishëm nga data 10 deri në datën 25 të muajit prill dhe në datën 24 deri në datën 25 me diellin te dema dhe me mërkurin në të drejtë tek dashi, i cili do qëndroj gjatë në fakt te dashi, se do qëndroj deri në datën 15 të muajit maj mërkuri te demat tek dashi, kështu që do ken mundësira plot për të nxjerr vetveten, për të treguar vlerat, për të treguar aftësitë, por dhe për të imponuar mendimin e tyre, kështu që madhështinë e vet do të ken kohë për ta treguar. Edhe nga data dikur e datës 9 të gdhirit të datës 10, por edhe në datën 20, edhe pas datës 25 dhe në vazhdimsi do vazhdoj gjatë në fakt se do vazhdoj pothuajse deri në datën 13 të korrikut, periudha e mirë për sa i përket çështjeve profesionale. Për të tjerët do të kenë ata që do të kenë mundësi që të bëjnë një dy ditë pushim ta thyen pak muajin, do të ishte mirë rreth datës 10 me 15 të muajit, edhe pse nisin muajin me ditë pushim, do të ishte mirë të vendosin na gjen 2-3 ditë pushim për arsye të kozgjatjes, sepse do duket muaj shumë i gjatë për shkak të impenjimeve të shumta. Ajo dilema shtëpi familje që folëm në mesin e javës, duket sikur do të jetë prezente të paktën përderi nga data 19 e muajit prill. Luanët. Vazhdoj me luanët, të cilët mërkurin në të kundërt tek dashin ndikon tek pjesa e kujdesit që do të duhet të tregojnë me komunikimin me njerëzit në familje, por jo raportin në çift në shkallë pak më të gjerë, apo me njerëzit të cilët i ndjejnë të familiarizuar me veten e të cilën ndodhen në ambientet e punës. Por që gjithsesi tipike e mërkurit vazhdon të jetë edhe për luanën që nuk firmosim gjë pa e lexuar dhe pa dhënë kujdesin maksimal. Ndërsa për sa i përket hyrjes më të rëndësishme që kanë bab përballë tyre Plutonin, në hyrje 12 këndore me Marsin në grad komplet larg, si jep mundësira për të marrë nën kontroll pushtetin ekonomik. Venusi tek dash është një Venus shumë i mirë që bën që të ndjehen mirë në drejtim të asaj që ndjejnë për vete, por dhe të tjerët, pra për të rregulluar çfarëdo lloj gjëje që u shkakton në dashuri. Guximi dhe kurajo do të jetë në maksimum me këtë Venus, gjë që bën që çfarëdo lloj gjëje që të themun do të merren dhe do të kumbullin për të arritur çështjet e tyre të rëndësishme praktike dhe shumë mirë do të bëjnë. Kalojmë tek Virgjëresha me Mërkurin në të kundërt në familje të tetë, është shumë e rëndësishme që vendimet e rëndësishme që i përkasin profesionit apo lëvizje bankare do të duhet të jenë natyrisht shumë të kujdesshme. Mund të shoqërohet me shumë pak vonesa në hartimin e agjendës apo në hapat e agjendës së tyre, por që janë vonesa pazarar dhe nuk do të ndikojë shumë ose do të ketë një dëm të cilit nuk korrigjohet brenda të njëjtës ditë. Ndërsa Venusi tek dashi për një pjesë të mirë të Virgjëreshës bën riorganizime të mira të jetës personale të tyre. Kështu që kush nga Virgjëreshat, pavarësisht se planeti tyre drejtues është në të kundërt, Mërkuri është në të kundërt tek dashi, është familja e tetë e hartës së tyre. Kjo do thotë mund të merren vendime që duhet i kishin marrë më përpara ose që janë marrë gabim më përpara dhe korrigjohen tani,
por t'i dhënë drejtimin më të mirë të mundshëm, sidomos në çështje që përkasin emocioneve të tyre. Kalojmë tek peshoria, të cilët për sa i përket ndjesisë së parë, është faktori të papritur, një faktori papritur që do të jetë prezent që nga dita e nesërme dhe deri në datën 20 të muajit prill. Për pjesa tjetër, Mërkuri në të kundër tek peshoria në vendosin që është babëballë tyre, duket sikur u duhet të sqarojnë dy herë gjërat për të marrë vesh, por asnjë gjë me zarar. Ajo që do të jetë tipike është sikur do të argjojnë në shumë kohë në ndihmës të të tjerëve. Një pjesë mirë të lindurve të peshënja peshores, duket sikur do dedikoj më shumë kohë se zakonisht tek njerëzit që do duan suportin e tyre. Në pjesën më të madhe do të jetë partneri ose partnerja. Në pjesën tjetër mund të jenë miq ose njerëz shumë të afërt që do duan ndihmën, vëmendjen apo këshillimin e tyre. Kështu që do ta gjejnë veten që një pjesë të mirë të kohës nga data 2 e prillit deri në datën 24 t'ia dedikojnë të tjerëve. Është një rol që u shkon, duke qenë që kanë dhe vetëm si babëballë, u jepet mundësia që tregojnë dhe bukurinë dhe mençurinë e tyre në maksimum. Po pra. Kalojmë tek akrepat, po biri, e kanë dhe bukurinë, dhe kur duan, janë dhe të mençur, po ja, kur duan. Si veshkru, se si veshkru. Zakonisht nëse nuk duan, janë i presin drur shumë shkurt. Ikim. Kalojmë tek akrepat, një mërkur në të kundërt, në fakt që do të duhet jetë të tregoni kujdes me komunikimin, por me njerëzit e familjes, me njerëzit në çift. Venusi tek dashja është një pozicion korrigjues, në fakt edhe pse për një pjesë të mirë mund të nxisi pasion atje ku nuk duhet dhe kjo mund të bëjë që të jetë një muaj çorientues në detyrimet dhe në agjendën e të përditshmes. Bëni mirë që ta shmangni, nëse më dëgjoni, nëse jo, do të duhet që të orientoheni mirë me gjërat tuaja për arsye të orientimit dhe të fokusimit i cili do bëj të mundur pastaj që prilli të paktën deri nga data 24 të mos japi rezultatin apo produktin që prisni. Dhe ajo që është e rëndësishme është profesioni, sidomos për të lindurit rreth datës 10 nëntorit. 8-12 eksaktësisht është një periudhë shumë e rëndësishme që do duhet t'ju gjej të kthjellët për të shfrytzuar fatin në momentin e duhur për çështje shumë po shumë të rëndësishme, të cilat do të dalin nga takimet me njerëz shumë të rëndësishëm. Kalojmë tek shigjetarët, kemi kohë. Okay. Shigjetarët në familjen e 10 të tyre kemi Marsin dhe Saturnin. Është e rëndësishme për të shfrytzuar për çështjet e rëndësishme. Shtëpi, çati, lëvizje, shkresash apo çështje që përkasin prindërve dhe sidomos baballarëve. Mund t'i vendosin në vit të drejtë, nisur që nga data 10. Për sa i përket Mërkurit në të kundërt tek shigjetarët, është thjesht çështje vonesash apo çështje kujdes mos i dërgoni gabim mesazhet, sepse kjo mund të bëjë që të ndiheshit pak si të zbuluar, kështu që vetëm kujdes me adresat e emailëve, mesazheve apo telefonatave. Ndërsa për sa i përket hyrjes tjetër të rëndësishme, Venusi, i cilin unë e kam shkruar në letrat e mia me 3 yje, por në fakt është me 5. Është një Venus shumë i bukur për shigjetarët për të shfrytzuar për çfarë kanë të rëndësishme dhe aty ku do të ndihen më të rëndësishëm, më të plot dhe më të ngrohtë janë pikërisht në raportet e dashurisë. Pra dashuria ka jep shpërblimi maksimal në çfarëdo lloj mundimi që mund të kenë në drejtimet e tjera të jetës. Kalojmë te Briciapët, të cilët ka vend për luhatje goxha të forta të humorit duke kaluar nga ekstremi në ekstrem si rreth datës 10, ashtu edhe rreth datës 23-24 me ciklin e plot kur cikli plot i hënës përfundon, kështu që do të duhet të manaxhoni pjesën emocionale por të marë maksimumin. Do të duhet të shfrytëzoni racionalitetin dhe inteligjencën tuaj, e cila u jep mundësirat shumë të mira që nga data 10 deri në datën 17-18 për çështje që përkasin profesionit. Ndërsa data 20 do t'i favorizoj për çështje shkresash, zyrash, ligjesh, shteti dhe çështje të kësaj natyre. Për asnjë nuk është për çështje kredie në fakt në këtë periudhë, po ose duhet ndodhte të gjithë, do të duhet këshillimi, po sidomos për Briciapët, por edhe për peshqit që do them pak më vonë. Kalojmë tek ujorët, të cilët për të mbyllur çështjet e rëndësishme, që të cilat janë cikletosur prej kohësh që mund t'i kenë të mbartur që nga 2020-a, prilli do të rezultojë magjik për të hequr nga kurizi barrat të cilat i kanë të mbartura prej kohësh. Qofshin çështje ligjore, qofshin çështje shëndetësore, po edhe çështje detyrimesh, borxhesh apo çfarë kanë të mbartur në përgjithësi. Me kalimin me bashkimin e Uranit me Jupiterin në familjen e 8, duket sikur do hap rrugën në fakt për një periudhë më të mirë, sepse është në katërkëndësh dhe çfarëdo lloj gjë që të mund duket sikur ndjesia e fatit vazhdon të
të mungoj nga ujorët për arsye të lëvizjes katërkëndore, e cila e bën të ngadalt ose shumë të vështirë për të kapur nga ujorët. Megjithatë do të jetë shumë e thjesht mbas datës 25 e muajit prill. Kalendet e peshqit, të cilët kanë Marsin dhe Saturnin në hyrje të drejtë për drejtë, ajo ato lëvizjet bankare, lëvizjet me të pronat, me trashëgiminë që fola në fillim, është e detyrueshme që të jetë si kujdes dhe prioritet vëmendje për peshqit që të mos bëjnë veprime të nxituara, duke qenë që Urani në familjen e tretë e nxit lëvizjen spontane dhe e nxit lëvizjen në entuziazëm, sipër gjithashtu me shpenzimet e tyre. Nuk ka vend për entuziazëm, sido që të jenë momentet, edhe pse do të keni 2-3 momente gjatë muajit, të cilat do të jenë shumë të mira. Data 5-6, data 10-12 dhe gjithashtu dhe data 20, dy ditë para, dy ditë pas, domos për ata që kanë Saturnin tek lidhur me Saturnin tek peshqi, që përkasin datëlindjeve 94, 95, 96 dhe fillimi i 97-s. Ndërsa për të tjerët, duket sikur Venusi te Dashit ka një pjesë të mirë të peshqve që kanë lindur me Venusin tek Dashi, do t'i ndihmojnë për të lëvizur. Nevoja për udhëtime do të jetë jashtëzakonisht e fortë tek të gjithë peshqit. Një ndjesi që do të vazhdojë gjatë, në fakt, deri nga mesi i muajit maj. Muaj të mbarë, muaj të mbarë, me sa më pak shumë keq kuptime më the të thash, dhe me sa më pak prapaskena. Ose nëse konstatojmë të tilla, të mos merremi me to. Një këshillë e mirë kjo. Faleminderit shumë Eri. Merëngjini. Ndërkohë ne ju themi të duam. Përveç se Merin e duam e kjo diskutohet, i themi dhe publikut që e duam dhe shihemi vetëm pas pak.